A mi bo pytje ati Albinit, shokut Astrid Beharit, Mon Balajt e Arben Gjeladinajt? A ti boj pytje këti Albinit këtu me gjipat zi, i hekurosun, me kolare, me 40 trup roja e kështu më radhë? O zdi cilët mi bo pytje? Po nashta ma mirë është mi bo pytje këti të hekurosit këtu, mi tha Allah ila po të vjen marrë kër penin vetën. Mu më kishar marrë kër e kësha një vetën kështu. Prandaj, apo të kujtuhet Albin kur vishe dhe i qeshe kratë kështu si Shqipunje, në atë ku theshe, theshe, po morni se onë sa natën, po tut një pi poplit, pi kujna po ikni. Qa o banë sëtë Albin? Drejtë që të hongët, nuk e lasë një qërshi pa hongër. Asë një qërshi zdo me lonë. Pse vra Albin? A, vra Albin, mos kosha lëkurën tonë.